Shumë vështirë. Makinë s'kam vetë, fëturoj makinë që viktu. Kjo zonjë një moshuar ka marrë rrugën e largët nga një fshat në Lushnje. Është ullur në stol në hyrjet e spitalit onkologjik dhe prit TV Radha për të bërë një kontrol. Tu e për bërë një orë sa, në orën 12 e kam vizitën e me. Para një viti është operuar nga tumori në gjithë dhe prit të marrë lajme të mira, se nuk kam asë një rezik. E lodhur nga rruga dhe me temperaturën e lartë të pakëshillueshme, jo vetëm për moshën, por edhe për operacionin që ka kryer. Zonja na rrëfen se ka qenë edhe ajo një nga pacientët që ka përfunduar në klinikën private Megis të onkologut Edmond Gashi në hetim për shpërdorim detyre. Ja sa doroj unë si e ma operume, nuk e doroj diellin kur mbi e këto. Ke klinika Megis, atje i kam bo me biopsi, me analiza, gjitha atje ka i kam bo. 600 euro më bërë në bioksia, 2500 operimi. 2500 euro operimi. Po e mena që kishën e taja, a që isha jo ka, dy dit. Nuk i pata heka të tubët që kullon të plaga me fjale, a i hoqen kryt 5 dit të ne të prapë. Ju keni shkuar në shtëpi me tubat pa hequr që qarkullonin pas operacionit? Po. Ka që ka privati, ka 2-3 dit. Nuk i di reglët e spitalit, me fjallë, nuk i di. Se sa mund që ndroj atë. Këthejet pas në kohë dhe kujton kohën e kimioterapist. Kimioterapit i tregojnë shumë të keqë, kam vujt jashtë mase. Unë maroj e kimioterapin 3 orë, 4 orë, në merje makinë, fëtëroj e makinë, në ikjen shpi. Nga ambienti ku bëjë kimioterapia, sa që ndroje në spital që drejtojsh e pastaj për në shpi, sa mund që ndroje? Rri e 10 minuta i qere kore. Si pas gjendjes e së mundjes, mjekët thonë se pas kimjove pacientët duhet të rinë në survejime edhe më gjatë se një orë për të shmangur edhe reakcionet të ndryshme. Të tjerë si zonje e moshuar i gjejmë në dyert e onkologjikut, janë me planifikim, por për shkak se jetojnë largë dhe nuk kanë automjetet e tyre, oraret nuk i korespondojnë. Në Gramsh. Sa faturohet një makinë nga Gramshi për të onkologjiku në Tiranë? Sa paguani ju? 17 në orë dispensionë, zëtë. Ka shumë përurën, ka gjurë një pjesë e gjirit, ka gjurë një gjirë, gjirë një djatë, ka 5 vjetë, 75 vjetë. Me doktor, ishë doktor Mon Gashi. Ti është pasi kryenit të kimioterapinë, sa orë që ndronit në spital? Pas kimioterapis, unë që ndronit gjusë mërë, gjibeja konsultur me doktorin, me doktor Monin, gjishte. Dhe i kjo pasë kisha makinë. Nga Saranda. Nga Saranda, unë, dërsa kjo jeton këtu. Dërsa rritë e motra, e kam një qikë problemin të zgjidhur. Po, se po të mësë kësha motrën, do mërë jashpi me qera dhe do bëja ato. Shqetësimin e pacientëve pas hetimit të prokurorisë të Tiranës që zbuloj mjekët që nuk i ofronin shërbim të plot të sëmurave, për të orientuar drejt privatit, e ndjenje dhe vetë bluzat e barda që vijojnë punën në spitalin onkologjik. Dërsa pacientët që mjekimi mund të mos u ketë dhënë efekt, fillojnë dyshimet. Ka pas pacient që ka pas pretendime. Të tipit të ndryshëm, që së më është edhe i laqë, se së më ka bërë efekt, pra ndaj së më ka rënë flokët, apo... Të ne përveç mos besimit, na duhet që të pacientët tani e tutje t'i sjarojmë, në që ose dhe sjarojmë njërë, na duhet t'i sjarojmë 5 apo 10 erë që t'i përtinjë të një, dhe rrisa ata të binde. Problemi më i madhë nuk është tek ne, problemi është duke unë për pacientit besimin, në që ose ju eliminuat një pacient që shkojt e privati, tani pacientet do t'a zjedhin vetë atë përshkak të humbjes të besimit. Edhe pacientet që duan të thonë një fjalë të mirë, nuk e thonë do të. Është bërë një gjyqë publik ndaj mjeve. Radhët e pacienteve me sëmundje tumorale janë thuajse të përditshme në onkologjik, veçanërisht në orët e mëngjesit, me gjitha të në hyrje të spitalit, janë vetëm disa stola ku ata mund të ulen për të shplodhur.